Tani, nuk shpresojmë të ngelet hatri askujt, po ka një kështu entuziazëm të madh për bashkëpunim me Liburnin. Nuk e di a është rezultati i faktit që janë dy ministre me të cilat Liburnin ka gjetë mënyrën se si të maksimizojë rezultatin, apo është në një gjë tjetër, po besoj Liburnin në drekën e punës ti do të ndash të përvojë edhe me kolegët e tjerë, sepse ka shumë frustrim nga gjithë tjerët që pse nuk kemi dhe ne Liburnin për bashkëpunim. Kështu që faleminderit shumë, dhe ajo që unë do sugjeroja është që për ju të dy nuk ka asnjë lloj zilie, xhelozie, fare. Përkundrazi. Ajo që unë do thosha për te Shakas, që është më shumë se gjysma e vërtetës në këtë rast, do ishte mirë që në mbledhjen e ardhshme, siç do bëhet sot prezantimi i portit dhe Kurudhës, i masterplanit, prezentohet një masterplan i integruar për rrugët ndërkufitare, për temën e mjedisit dhe turizmit në atë rrugë, në atë zonë, dhe gjë që do të donte edhe përfshirjen e ministrave për katës bujqësisë. Kështu që Liburnin tani do kesh tre gra me të cilat do bashkëpunosh, edhe një koleg nga qeveria e Kosovës, kështu i bëni pesë, po ti do jesh koordinatori që të kemi sukses plot në këtë punë.